Në konfliktin e armatosur në Siri aktualisht janë të angazhuar edhe 60 shteta serb, të cilët luftojnë si mercenar në anën e kryengritësve. Të gjithë janë pasues të vahabizmit ekstrem, ndërkohë që sipas shërbimeve serbe të sigurisë, mes tyre ka edhe ortodoks të konvertuar në islam. Të gjithë janë pa përvojë luftarake, mirë po dinë të përdorin mirë të gjitha llojet e armëve, thonë zyrtarët serb. Në Siri janë angazhuar disa mijëra luftëtarë të huaj, të cilët kryesisht u janë bashkuar forcave kryengritëse. Disa qindra mercenar janë me prerardhje nga Ballkani. Nga Serbia, kryesisht nga Novi Pazari, në Siri luftojnë 30 persona, por atje ndodhet edhe një grup muslimanësh nga lagja Ledine në Novi Beograd, si dhe një grup të konvertuarish serb, përkatësisht mercenar nga Shumaxhia. Bëhet fjalë për persona të cilët në ndikimin e fanatikëve muslimanë janë konvertuar në islam dhe të cilët që prej nisjes së luftës në Siri kanë shkuar në front disa herë. Shërbimet serbe të sigurisë i dinë të gjitha emrat e tyre, mirë po nuk japin hollësi të tjera. Sipas autoriteteve serbe, bëhet fjalë për vahabist ekstremist, por që paguhen për një muaj luftë deri në 5.000 euro. Autoritetet e këtij vendi nuk përjashtojnë mundësinë që këta mercenar të kthehen në Serbi si persona të radikalizuar dhe që mund të jenë pjesë e kërcënimeve terroriste në të ardhmen. Megjithatë, sipas tyre ende nuk ka të dhëna se ndonjëri nga ata ka bërë përpjekje që në Serbi të krijojë një grup që ka lidhje me Al-Qaedën.